Kanali i madh i ujërave të Zeza në zonën e Ishkanedës në Durrës është kthyer prej kohësh në shqetësim për banorët. Siç duket edhe nga pamjet e fiksuara nga kamerat e televizionit Adrenet, kanali shkakton ndotje të madhe midisore, duke kontaminuar deri dhe gjithë zonën e Shkozetit. Banorët kërkojnë të merren masa urgjente për mbulimin e kanalit, pasi po shkakton sëmundje të ndryshme infektive. E kemi kanal shumë të keq mbi. Aq keq sa nuk dalim dot nga dhe bie një herë të qelbur. Ç'të të them me tun? Kemi vajtur në bashkia, këtu bëm protestë, erdhën se ishte kanali shumë i keq, erdhën na i pastruan kanal edhe kaq. Fëmia na smure na bën shumë keq fëmia, nuk dalim dot aty. Ja kanë e kam shtëpinë këtu përpara kanalit. Minj çfarë ju thon atyre, na dalin minj për faqe të zezë. Konkretisht duhet mbyllet. Ajo është zgjidhja më mirë, nuk ka absolutisht asnjë lloj tjetër. Ktu në mëngjes dhe më darkë nuk kalon dot na erë keq. Është këtu derën gjithë banjat e lagjes. Qyteti bregtar i Durrësit renditet në qytetet më të ndotura në vend. Shqetësimin me ndotjen e ujërave të Zeza nuk po e vuajnë vetëm banorët e zonës Shkozetit, pasi një situatë ngjashme paraqitet edhe në zonën e Ishkënetës, banorët e të cilës për vitesh e konsiderojnë si vatra infeksioni kanalin që përshkon përmes lagjes.